Gjykata e apelit i ka dhënë pafajsinë kryetarit të bashkisë së Vlorës Shpëtim Gjika duke lënë të pandryshueshëm vendimin e shkallës së parë. Prokuroria kërkoi sërish dënimin me 4 vite bukë për Gjikën dhe 3 vite bukë për vajzën e tij Eleni Darda. Gjykata u dha pafajsinë dhe dy administratorëve të shoqërisë private, Bler Diliça dhe Gentian Sherifaj, që akuzohen se kanë vënë në porturim dokumentat e falsifikuara nga kryebashkiaku dhe vajza e tij. Vendimi u shpall në mesditë nga një kolegj kryesuar nga kryetari i gjykatës Alaudin Malaj. Për Shpëtim Gjikën, ky vendim nuk ishte i papritur. Ja vënë dispozicion të drejtësisë për të zbardhur të vërtetën jo vetëm mbi fajsinë e akuzuar nga organi akuzues ndaj me, por mbi të gjitha për të bërë edhe shërbimin e qytetarëve të Vlorës, të cilët kanë besuar te unë tash 13 vjet. I pyetur për një lik kandidim të mundshëm, kryebashkiaku dha këtë përgjigje. Në këto momente që flasim, është ende shpejt për të folur gjëra të tilla. Unë jam krye detyrës deri ditën për cilën më ka mandatuar qytetarët e Vlorës. Shpëtim Gjika akuzuar nga prokuroria për falsifikim dokumentash dhe shpërdorim detyre në lidhje me dy leje ndërtimi të dhënë në qytetin e Vlorës.